Jemi sot këtu para ndërtesës e misionit EULEX për të dëshmuar që peshqit e mdhaj që shpeshin qujt ata peshqit e korupcionit nuk janë vetëm brenda ndërtesat qëris Kosovës, po si që është dëshmuar dhe në rasën e fundit, ata janë dhe brenda misionit ndërkombëtar. Në fakt, ajo që është dëshmuar këtë ditë është që peshqit e mdhaj të korruptum të institucioneve vendore do të keshin të pa mundur me ekzistu, si kur mos të ekzistanshin edhe peshqit në anën tjetër, pra peshqit ndërkombëtar. Ne sot këtu kemi vendosur rjetën dhe karremin, dhe në karrem kemi vendosur gjën më të rëndësishme për me peshku këta peshqi, e ajo është paraja, po në rastin tonë është një letër e cila simbolizon paran, dhe besojmë që përmes kësaj rjetë dhe këti peshkimi do të peshkohen peshqit në të dy anët, pra edhe nga ana e anës vendore, pra institucionet tona, po dhe ka kjo ndërkombëtare. Jemi sot këtu, janë bërë rreth 6 vitet e misionit EULEX, i cili ka ardhur këtu për ta luftuar me theks veçantë krimin organizum dhe korupcionin, dhe pas 6 vite punët e këti misioni, mundëm me thonë që shumë organizata ndërkombëtare kanë vlerësu që krimi organizum dhe korupcioni vetëm sa është rritur në Kosovë. Kjo tregon që ajo që vetëvendosja ka thonur qysh në fillimin e ardhës e këti misioni që kjo është një eksperiment me Kosovën, dhe kemi thënë që misionet ndërkombëtare të cilat janë bi ligjin, të cilat nuk japin llogari as popullit dhe as institucioneve, ato asnjëherë nuk mund të vendosin drejtësi, dhe sot jemi këtu me dëshmu dhe këto aferat fundit e kanë nxjerrur në sipërfaqe që nuk ka drejtësi në këtë vend, përkundrazi ka bashkëpunim të krimit mes institucioneve vendore dhe ndërkombëtare. Në fakt, ky aksion i joni është përfaqë një bashkëpunim të tmerrshëm sa i përket fuqizimit e korrupsionit këtë vend, ku njëri par i drejtësisë vendore në Kosovë, zoti Kuqi, pra si minister i drejtësisë, ka qenë bashkëpunëtori kyç në koordinimin e gjithë grupeve kriminale, duke ju aranxhuar vizita në Burg. Ku mund të flasim për drejtësinë në një vend ku i pari drejtësisë vendore është përfshirë drejt për drejt në grupe kriminale. Në anën tjetër, ku mund të flasim për një mision i cili vendos drejtësi, ku prej kohave ti e poshtë kanë marrë me qindra mija euro për të nalur procese, për të deviju procese e gjërat e tila. Kjo të regon që proceset të cilat janë nisur në Kosovë, janë nisur mbrapsht, në Kosovë ka nevoj për një drejtësi vendore, dhe në asnjë moment drejtësinë vendore nuk mundet me zavendësu asnjë drejtësi ndërkombëtare. Përkundrazi, sa herë që do të kemi kësi lloj drejtësisë ndërkombëtare, do të kemi pa drejtësi në Kosovë. Dhe në këtë aspekt ne mendojmë që vazhdimi i misionit të EULEX-it, ardha potenciale e gjykatës speciale janë pa drejtësi për popullin tonë dhe nuk do të luftohet asnjëherë korrupsioni dhe krimi organizuar në Kosovë. Sa herë që nuk ka luftim të korrupsionit, ka bashkëpunim me këtë. Dhe kjo tregon edhe rasti i misioneve ndërkombëtare, po këtë tregon edhe rasti i institucioneve të qeverisë Kosovës. Fakti që institucionet e qeverisë Kosovës, pra më mirë qeveria e Kosovës dhe institucionet ndërkombëtare, fakti që nuk e kanë luftuar krimin organizuar, tregon që kanë bashkëpunuar me to. Në Kosovë ka nevojë për forca politike, të cilat e kanë vullnetin dhe guximin politik, që peshqit e mëdhaj qofshin ata ndërkombëtar dhe vendor, të arrestohen dhe të vihen para organeve të drejtësisë, dhe në këtë mënyrë do të kemi një mundësi që dëzhduket ky trend negativ i rritjes së krimit dhe korrupsionit në vendin tonë. Unë thashë edhe në fillim, edhe jo rastësisht aty e kemi shkruar ose kemi përsërit parullën tonë para 6 vjetësh që kemi thonë EULEX eksperiment. Ne kemi thënë që është ky një eksperiment dhe po del fatkeqësisht që pas 6 viteve, të vetëm insan që e ka kryer ky është që ka bashkëjetuar me kriminal ton dhe ka kriju një, si me thonë, iluzion që ndërkombëtarët do ta luftojnë drejtësinë. Kështu që ky iluzion duhet hiqet, ne duhet i ndërtojmë institucionet tona pa mbarën dhe duhet kemi guximin dhe vullnetin mi bo. Kështu që shkurja e EULEX-it është domosdoshme sepse vazhdimi i saj nënkupton vazhdim i të njëjtit njerëz në për institucione, që është rasti i ministrit Kuqi, i cili është për mua rasti më problematik dhe më flagrant sa i përket çështjes së drejtësisë në Kosovë.